إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falenderime dhe më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. Siç meriton dhuruesi i begative dhe mirësive të falenderohet pa fund dhe pa fundësisht. O Zot i yt qofshin fal për të gjithë mirat e begatit. Ti ai i cili kur njeriu dhe robi yt falenderon i shton edhe më shumë të mirat. O Zot i yt lutemi ty kur mos bëhemi mohues dhe mos mirënjohës. Se me të vërtet përfundimi i mohuesve dhe mos mirënjohësve nuk është i mirë dhe nuk është i lavdëruar. O Zot, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. Ti padyshim je më i madh i falës. Dërgoj salavatet dhe selamet tona më të madhit profet dhe më të nderuarit njeri Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve tij dhe të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve që ndjekin në rrugën e tyre me dëshmi, me dëshirë dhe me dashuri deri ditën e fundit. Të nderuar vëllezër musliman dhe motra muslimane, Allahu xhalla xjalaluhu e dërgoi profetin Muhammed, paqja e Zotit qoftë me të. Me një mesazh shumë të madh, ky mesazh dhe ky mision i madh ishte që njerëzit i largojnë nga çdo gjë që është e dëmshme dhe e padobishme për ta. Ti largoj njerëzit nga ajo që është e keqe dhe është e shëmtuar dhe t'i udhëzoj për të mira, për t'i ftoj për të ajo që është e lavdëruar. Allahu xhalla xjalaluhu e porositi profetin alayhi salatu wassalam me çelësin e suksesit, me çelësin e mirësisë dhe me çelësin e begatis të këti misioni hynor me cilin e dërgoj Allahu xhalla xjalaluhu. I tha Zoti në Kur'an se ti o Muhammed gjatë gjithë kohës tënde si profeti Zotit në këtë mision hynor, duhet pa tjetër që ti jesh njëri me moral të lartë dhe me sjellje të bukur dhe të hijshme. Thot qartë në Kur'anin famullar në një ajet febima rahmetin min Allahi lindë lehu. Ishte mirësi dhe ishte begati dhe ishte mëshirë prej Allahu që në shumë që ti u të regove i butë me ta. Pra ati cili ti ka heqë Allahu që në shumë mëshirën edhe butësit, edhe i ka heqë atë sjellje në mirë dije se i ka heqë edhe mëshirën e Allahu që në shumë pra dronë. Pra ati që Allahu që në shumë nuk i ka falë këtë butësi, dije se ka largu nga mëshira vetë, sepse butësia në sjellje me njerëzit dhe sjellje e mirë, është prej mëshirës Allahu të leshanu që ja falë një njeriu. Febi ma rahmeti min Allahi min të lehu. Ishte mirësi, ishte mëshirë prej Allahu që ti u të regove i budë me ta. Se po mos të ishte i budë, si shtonë vazhdimin a jetit vale u kunë të fëllë dhënë, gëli dhënë, fëllë bilën, fëllë dhumin, haulin. Si kur ti o Muhammed, mos ishte i budë, ishte të regu zemrash për me ta, zemrkur me ta, atëherë ato do të largoheshin prej teje, do të largoheshin nga misioni hyt hynor. Subhanallah, të fjalja thot Allahu xhaleshanu hu më të mirit profet, ati njeriu që ishte i pajis me argumentet edhe me mrekulli për Allahu xhaleshanu, ja thot Allahu xhaleshanu ati personi cilin i shpalli librin edhe i dha gjuhën e qartë,
i dha shembuj dhe argumentet e pakontestueshme dhe i thot, nëse ti nuk do t'jesh i butë dhe nuk do t'jesh i mëshirshëm dhe i sjellshëm dhe i moralshëm me njerëzit, atëherë njerëzit do t'largohen, nuk do t'ketë sukses misioni jo. Sepse misioni yr si besimtar, si ndjekës të Muhammed Mustafa Salehi Salatu Selam, nuk është vlezër dëruar që neve vetëm thjesht falemi vetë edhe të kuptojmë Allahun vetë. Misioni yr si njerëz në këtë jetë, këtë mirësi edhe këtë begati që neve në qofë se e kemi kuptu në akaha Allahu Gjeleshan në zëmër, tja për cilëm edhe tjerë. Vlezër të ndëruar neve vim për gjumane, falim gjumane dhe ka shumë prej nesh edhe duhet kështu praj që të falin edhe vaktet e tjera. Ka shumë prej nesh i falin edhe vaktet e tjera. Por se sa e sa ka prej njerëzve të cilët neve i shoqërojmë çdo ditë, i rrim me ta çdo ditë, punojmë çdo ditë, e nuk kanë, pra nuk kanë nevojë vetëm se një fjalë nga ana jote edhe një ftesë të vogël që ti e thua, a nuk vjen një herë xhaminë pa për Allahun e madh, a nuk vjen një herë të shohësh se sa i bukur është Kurani dhe sa e bukur është dhe sa e pastër është feja jote. E ka shumë dhe për Zotin më thonë dhe shumë prej besimtarëve, vetëm pak me i nxit kanë dëshirë ose dun në ardhë pa nuk gjenë se kush tiftoj të zjasë dorën të thrasin xhamin. E kjo ftesë dhe kjo thirrje vëllezër nderuar, kjo pasqyrë që duhet me qenë neve, kjo shëmbulltyr duhet me moralin më të mirë. Festa u firle hum, tha fuan hum, wasta u firle hum, wa shabir hum fil amr. Pra ndaj ti falja ato, i të lërën me to, thotë Allahu Gjeleshan hum. Falja të kërko falje për to, dhe konsultohu me ta pra në qështje e tua. Edhe profeti paqja e Zotit qof me të, duke kuptuar rëndësinë, dhe duke kuptuar pozitën e moralit që ka tek Allahu Xhaleshanuhu për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. Duke kuptuar domosdoshmërinë e pajisjes të çdo besimtari dhe besimtare në sjelljen e mirë. Duke kuptuar se kjo është pjesë thelbësore edhe pjesë bazë e besimit islam, siç janë praktikat fetare, falja, agjerimi, siç është zekati, siç është haxhi, po ashtu është edhe morali islam. Madje ne kemi përmendur edhe në hutbe të tjera se të gjitha ato që i thashëm tani pra falja, agjerimi, zekati, të gjitha me radhë prej praktikave fetare, Allahu Xhaleshanuhu i ka shoqëruar me moralin e mirë, pra që duhet kryen patjetër me moralin e mirë që të jenë të plota dhe të pranuar tek Allahu Xhaleshanuhu. Kur u pyet profeti alayhi salatu wassalam men aqrabu nasi minke majlisan yawmal qiyamati ya rasulullah, kush do të jetë njeriu më i afërt me ty ditën e gjykimit të i dërguar Allahu, tha habbu nasi ilayya wa aqrabuhum ilayya majlisan yawmal qiyamati ahasinuhum akhlaqa, yan ata të cilën e kanë moralin e mirë më të zgjedhurit moralin e tyre do të jenë më pranë profetit alayhi salatu wassalam gratë dhe pozitë xhenetet e begata. E vazhdon hadithin edhe thotë sepse besimtari thotë i don të tjerët edhe të tjerët e duan besimtarin, e nuk ka hajër thotë, nuk ka mirësi, nuk ka begati, nuk ka bereqet, pra nuk ka mirësi prej atij që nuk i don të tjerët edhe nuk e duan atë të tjerët. Një njeri pra që është i vetmuar edhe është i veçuar, një njeri i cili nuk ka mirësi për tjerët edhe nuk përfiton nga tjerët, nuk jeton me ta, i cili nuk ka zemër të butë edhe nuk i zbutet shpirti me besimtarët edhe me njerëzit që janë nevojë, atëherë nuk ka hajër prej tij, thot profeti alayhi salatu wasalam, sepse vetëm kështu nuk duhet të jetë besimtari. Dhe tha inna rajula la yablugha bi husni khuluqihi darajat as-sa'imi al-qa'im. Me të vërtet, a keni pa juve, thot, njerëz cilët falen shumë, ose agjerojnë shumë, thonë edhe ditë, çdo tre ditë, të bardha çdo muaj, pra, agjerojnë mbasa dhe një ditë po dhe një ditë jo. I ka hije një besimtari të bëjë vepra të tilla. Por, se thot profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili e përsos moralin e tij dhe rregullon sjelljen e tij mundet të arrijë pra ose t'ia kalojë këtyre me gradë në ditën e gjykimit, pra me shpërbimet që do të ketë tek Allahu Xhaleshanuhu. Kur Urwa ibn Zubejri e pyet Aishën, bashkëshortën e profetit alayhi salatu wassalam, njeriu që e shoqëronte më tepër me të dërguarin Allahu, njeriu që jetonte me
bashkëshortja e tij ishte njeriu që rrinte më tepërmi dhe më pranë tij. I thotë kejfe kana hulu për Resulillah. Si ka qenë, thotë, morali ose sjellja e profetit alayhi salatu wasalam. Shiko se çfarë përgjigje i thotë Aisha radhiyallahu anha. Zoti qoftë i kënaqur me të. Thotë, a e ke lexuar Kur'anin? A e ke lexuar Kur'anin, librin e Allahut xhaleshanu? Thotë, po, thotë, e kam lexuar. Atëherë thotë, dije thotë se sjellja edhe virtyti, edhe morali i profetit alayhi salatu wasalam ishte Kur'ani. Ai ishte Kur'ani që ecën mbi tokë. Në qofë se thotë Allahu Gjeleshanu mua ahsinu, inna Allah ju hibbul muhsinin, ta kuptosh se prelezot dhe profetja a.s. dhe ju me silu një mirë edhe jini pëmirës me njerë, që do me thonë me qenë pëmirës, do me thonë me qenë zemërbut, do me thonë që të mundohash me i bo vetë mirë tjerë, jo me i bo kej, mundohash që t'i dhurosh i pusqeshe edhe jo t'i fare shumë rejnje, të mundohash që t'jesh një ripra që shpërda tolerancë dhe mirësi, se kjo është feja jonë, kjo është feja e kulluar dhe e pasër që e zbritja Allahu Gjeleshanu mu. E neve nuk po bëjmë këtë jetër vetëm se përlecëm a jetët e Kur'anit, inna Allah i muhibbul muhsinin, Allahu Gjeleshanu i dëmë ata cilët janë pa mirës edhe me sjellin mirë, pra mirësia të tyre kalon deri tek tjerë. Profeti alayhi salatu wasalam me këtë ajet nuk rritet dur prish duke u rrit muslimanët, nuk rritet dur prish duke lexuar këtë ajet edhe me bosin e mirë, njëri i devotshëm edhe me kokë e madhe, por se më një herë ju zbuste zemra edhe shkote respektote si të vogël ashtu edhe të madhin, e respektote si të afërtin ashtu edhe të lartin, i respektote të gjithë besimtarët, të gjithë muslimanët, madje mirësia e profetit alayhi salatu wasalam te i kalonte edhe më shumë se sa besimtarët edhe më shumë se kaq, sa i ishte mëshirë e dërguar për mbar njerëzimin, jo vetëm për muslimanët. Në qëpë se thonë, Allahu Gjelle Gjelalu mua kullu li nasi husna. Si me ndoni ju, dhe që ka po profeti alayhi salatu wasalam kur lexonte dhe njerëz dhe flitë ju një fjallet e mira dhe fjallet e bukra. Ne dhe kemi moralin prej fesë, ndërkohë që tjere nuk kanë fe fare, ndërkohë që tjere nuk kanë asë ideologi, por se e kanë mësu se me moral hecet për para, ne që jemi musliman që këtë kemi moralin, ku e kemi neve moralin tonë. Ku e kemi neve moralin tonë, ku e kemi neve sjelljen tonë, cilën e kërkon Allahu Gjeleshanu. Prandaj do gjesh që profeti alayhi salatu wasalam, ashtu siç e dajeni që sapo e lexuam, i fliste fjalët më të bukura, i zgjidhte shprehjet më të qarta edhe më të këndshme, i zgjidhte ato fjalët pra më të ëmbla edhe më të mira që kanë drejtuar. Pse? Sepse ke urdhër prej Allahut Gjeleshanu. Ky është morali i Islamit. Jo, masa ty ka i herë nuk ka do zemra me i falë dikujt. Masa nuk ka do zemra me respektu dikujt. Po qofë se e donë Allahun Gjeleshanu, qofë se e beson Allahun Gjeleshanu edhe ditën e gjykimit, atëherë o do thush mirë ose do heshtësh. Po jo, nuk the mirë dhe fillat u ishi të qia përsa. Po jo, nuk falë mirë dhe pasaj fillat u resun mu njështë një pas shpine, duke falë, duke po kiper gjithë notën edhe gjithë ditën. Nga i herë dhe një më të fesë. Nga i herë, ta zbukurosh shejtoni edhe një më të fesë, se duke të vetja, si për je duke thonë gjonat dhe vërteta. Vlezër të dëruar, neve profeti alayhi salatu wasalam, në kam su me shembu i dëgjallë. Neve temi ishte Kurani i gjallë, me shembu i dëgjallë. Njëherë duke që ndruun banesën e ti bashkë me bashkëshortën e ti a ishën, paqja e Zotit qofë me te. Dhe Allahu Gjeleshanu qofë i kënaqër me bashkëshortën e profetit alayhi salatu wasalam, kalën një grup që futësh, hebrejsh. Fe tjetër, njërës cilët e urrejnën profetin alayhi salatu wasalam, vetëm sa i thote, fejnë vërtet, vetëm sa ishte i tërgumë re Allahu, të imagino, mundet të urresh tjetërin sepse është njëri i keq, të urresh i sepse ishte njëri i mirë dhe i tërgumë re Allahu Gjeleshanu. Pra njërës dit me moralin më dobët dhe njërës dit me nivelin më dobët që mund të ekzistojnë në i herë. Tjetëri nuk mund jetë musliman farë ose nuk është i festatë, por të imponon respektin me sjelljen e ti. La yunhakum Allah, nuk ju ndalon juve Allahu Gjeleshanu ndaj atyre që nuk besojnë, që juve t'i sjellni mirë dhe t'i respektoni ata. E profeti alayhi salatu wasalam kalon një grup që futesh dhe i thonë, Assalamu alejkum. Vetëse me i thonë si që temi neve
vdekës qymë vendi, inshallah, të shetë zonë të vdekë aty. Vdekës të shetë vendi, i thonë profetit Alejhi Salatu Selam, edhe gjasëve si për më jepshin selamin, si për më i thoshin paqja Allahut qoftë aty. E një gjoj profetit Alejhi Salatu Selam dhe tha, wa alejkum, gjithashtu edhe për juve, i thonë. Pra nëse juve keni thonë paqen, paqen ju thonë të Allahu. Nëse keni thonë vdekën, atë që kërkut ju thonë të Allahu Xheleshanu. Ndërsa Aisha, radhiyallahu anha, Zoti i qoftë i kënaqur me të, revoltohet. Revoltohet edhe fillon t'i thotë, si jo i dërguar me Allahu, si mund të dihet i dërguar me Allahu edhe këto të shajnë, edhe të ofendojnë edhe të ballkojnë ty. Po këto janë pa hijshëm thotë, po këto janë pa moral. Këto janë ata që kanë mërzitë edhe kanë zemruar Allahun, këto i mallkoft Allahu. I thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, "Mah ya Aisha, mah." Ndalo thot, mjatë ka ishe të të mësfori se Allahu Xheleshanu i urren fjallet e turpshme dhe fjallet e pahishme. Nuk i takon një besimtari me folkshuet dhe me malku, nuk i takon një besimtari pra me ulvetet nivelin e këtyre tjerve. Por se thot, e bom, thot, një duar, qëfë se kanë thonë selam, ja thonë të Allahu selamin, qëfë se kanë thonë diçka tjetër, ja thonë të Allahu, atë të zinën pra kanë uru për profetin e Allahu, edhe mjafton me kaqë. Vlezër në deru, neve jemi duke folë për një grupë e brejsh të cilën doshin në vdekjen e profetit Alejhi Salatu Selam, ju knajshte zemra si me e patu duke vujt, nuk jemi duke folë neve për besimtar, ose për njerëz cilët na duan të mirën dhe sillen mirë. Si duhet të jetë sillja jonë me këto njerëz, pra me këto besimtar? Gjithashtu, siç tregohet, ka ardhur dikush tek profeti Alejhi Salatu Selam, Ubay ibn al-Walid. I vjen profetit Alejhi Salatu Selam fillimin e profecisë dhe i thotë, o Muhammed, ç'është kjo fe që po na sjell ti neve? Për çfarë je duke e bogut punë? Do me dalë në pah? Do me dalë në pah që je duke sjell diçka të re si promotor, si reformator? Do pushtet, do t'japi pushtet. A do pasuri, t'japi pasuri, vetëm lej këto Muhammede, se ti je i nderuar midis nesh dhe ne dimë se kush je. Edhe filloi duke u tallë, pastaj edhe filloi duke përshmu profetin Alejhi Salatu Selam. Apo do që të dishë në sty dhe të mblidhe në femra të rëdhenot u teje. Dhe 10 gradë do të t'japim njerë aty. Vetëm leje këtë fejë dhe leje këto Muhammedin. Filloj duke përshmu profetin Alejhi Salatu Selam. Femra më të bukra ty do t'i sjellim neve, knaqëm, bo që të duqë vetëm, mos fillo të ashime në hapë shere dhe me në hapë debate këtu në mesin tonë edhe në qytetin tonë. E ndërsa profeti Alejhi Salatu Selam ja ktheu përgjigjen. Si ja ktheu? Mjaft të ignoran, kështu duhet i thotë. Po sa herë themi neve njëri tjetrit ignoran, sa herë themi neve njëri tjetrit duke ofenduar, duke shajt, pa pikën e turpit, nuk na vjen turp as prej Allahut edhe as prej njerëzve. E i themi vetes besimtar, se edhe nuk dimë u sjell me besimtarët edhe me muslimanët. Ndërkohë që profeti Alejhi Salatu Selam thotë, na mbarove thotë, a barove thot, i the fjallet e tuja, a ta theme dhe unë i fjallet, edhe filloj duke i lecu surën Fussilet, a jetë edhe Allah u Xheleshanu, që më thot e përbal, a ti me gjithme që a i mund ishte i njëram, po profetë ale së ratë sërëm, nuk bin moralin e ti, a i është morali me i lartu, a i në ke lala, u fulutin a adhim, dhe ti o Muhammed, jenë moralin më të lartë, lezër të ndërruar, në kam suni edhe feja jo në madhe. Unë po ju them, juve, se juve jeni shembull edhe jeni pasqyrë Islamit, bashkë me mua, absolutisht po. Në momentin që ti do t'i vlasësh dikujt dhe do t'i tregosh për fen, në momentin që ti do t'i japësh një fletushkë edhe një libër, që ti mësosh për fen e madhe, ne themi, kjo është feja e pastër, kjo është feja e bukur, kjo është feja e mirë, kjo është feja që të kënaqë shpirtin edhe zemrën, edhe të quhesh me një mend, kjo është feja e ndershme, e fisniklisë, e dinjitetit, e hijshme, e gjithë ai ka, gjithë mira. Kur të shopi këtë ty pastaj, ti të biznesi të njërë dhe mashtron. Ti kur flet, njërës të ti përshmon. Ti kur thu fjallë, fjallët i ketë pista dhe i ketë pahishme. Atëhere, që më thonë këto njërës kur shofin sildje në tomë dobut? Që më thonë këto njërës kur neve ato gjëra që neve pretendojmë si i besojmë nuk i zbatojmë? Atëhere dhe thonë që juve boni i fej që nuk e praktikoni asë vetë. E lusë Allahun Xheleshanu që neve të na fali moralin e mirë dhe të largojë nga morali i keq. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina nabina Muhammadin wa ala alihi.
lutim me Allahun dhe leshanin. Sa bukur neve, profeti alayhi salatu wassalam na thot, kur dikush prej jush don që të falet, atëherë le të gjej dy rroba të bukura, dy rroba të hishme, dy rroba të pastra që të falet përpara Allahut dhe leshanin, se duke qëndruar përpara Allahut, e presjellës mirësh edhe veshja. Është edhe paraqitja, me sa të kesh mundësi, nuk po themi neve që shtrëngohesh, me sa të kesh mundësi, do të kesh jeshile duhur, se je musliman edhe 5 herë në ditë del përpara Allahut që leshonu dhe falesh. Neve profeti alayhi salatu wassalam na ka mësuar që edukatën duhet ta kemi me Allahun, siç e kemi edhe me njerëzit ose më mirë se sa që kemi me njerëzit absolutisht, si të kitur prej Allahut që leshonu. Ashtu si që këtur për një njëri u devoqëm. Nëse jemi një njëri djetarë për islamit për jetë vetëm, edhe aji është duke të papim, jo vetëm që nuk të bësh pisliqe, po do i qështë njëri mirë dhe i ndershëm, edhe dërruash, jo vetëm që nuk të bësh harapë, nuk do të shkoj syri ka harapë. Atëherë dije se Allah unë e keme vetë në qdo moment, kur me njerësit e mirë ti mundohesh me qeni rujtë, se ta i mundo vetë njëri u mirë edhe rejtë mirë, po në Allah unë të ndeshanë. Në prezencën e Allahut, shikimin e Allahut, dëgjimin e Allahut, gjithdijen e Allahut, si duhet me qenë gjatë gjithë kohës. Vëllezër, nderuam neve feja jonë e madhe, na ka mësuar që neve sillemi mirë dhe kemi moral, jo vetëm me njerëz, por edhe me engjujt e Allahut që shalom. Thot ai i cili han qep edhe ose urdh, nuk duhet të afrohet në xhamin tonë, sepse edhe engjujt e Allahut që shalom bezdisën nga ajo që bezdisën edhe njerëzit. Duke dash profetin alayhi salatu wassalam, me tregu që besimtari nuk duhet jetë si gjithë tjerët që nuk e pastrojnë trupin nga errët e këqija ose nga gjërat që janë bezdisme për ata cilët do të qëndrojnë me 2 gradë në kufal. Kjo është feja e madhe. Kjo është feja e pastër, kjo është feja që na mëson neve moralin edhe paraqitjen e bukur. Neve kemi një xhevahir këtë fe të madhe. Atëherë çfarë jemi duke bëhet, çfarë jemi duke vepruar, vëllezër të nderuar? Për çfarë lutemi neve? Për çfarë lutemi? Gjithmonë kur kemi hallë ose kur kemi një prekupim të madh, lutemi. I drejtohemi Allahut xhaleshanu me dua dhe themi: O Zot, na ndihmo për këtë hallë, na ndihmo për këtë çështje. Në lutjet tona, në lutjet tona neve gjithmonë kemi prekupime më të mëdha. Atë ka shkuar në një herë në mend u lut Allahut xhaleshanu që më të permisioni moral, që ti kur i shohësh besimtarët të thuasi Allahu a ju ke lutë Allahu që reshanu në i herë që me regullu në i sijat e të pajishme që e ke profeti alayhi salatu wassalam lutë i vazhdimisht edhe thosht Allahu me dini jahsen ila akhlaq ila jahdi jahsen ila illa ad o zë më udhëzëm për moralit dhe për sijat më të mira sepse ti ja i cili udhëzëm në moralit dhe sijat më të mira o strifni seji e akhlaq ila jasrifu një anha ila ad gjithashtu sjellit dhe moralit e qia ose nga veset e qia sepse një vetëmi që mund të më largoshat një apërshforcën që t'i leja do i e vetëm t'i o Allah a e ke bone i rekët dua edhe ta bësh duane dhe mundohesh pëstaj që t'i respektosh edhe besimtarët t'i respektosh edhe njërës dhe tjerë a mundesh për një moment që shpërndrash që i drit këtë dritën e madhe t'i islamin t'a shpërndrash e qik edhe njërësit të shofin njërë me admirim që kjo me gjithmen është besimtar, shkon qani, është musliman, po i ka hije me qenë musliman, jo mu bo musliman edhe me ju bo bab njërësve, musliman që zdi me pa i herë pun me sy nuk puno, në asë nuk kërko për pun, musliman që nuk di se me qa merësh, musliman që nuk di me regullu moralin ta, problem me komshin, problem me këtë, problem me fizik, problem me shokët, problem me qani, problem me, po mirë më vla, qatë ka falë ty dhe jajote, sepse lezër të ndërum, njerëzit nuk dun me pa e këti faljen tata, edhe agjerimin tata, të i ke për vete me Allahun, njerëzit të shokin sjellë, edhe ne e njemi të obligum, kush është qëllimi më i madh i besimtarit mirë, përveç kësaj bote pra qëllimi më i madh, është që të arrimbe gatina Allahu, xhenetin Allahu. Atëherë lezër të ndërum, profeti alayhi salatu wassalam na thot neve që me mbyll hytën tonë, na thot, gjëja e cila më stepërmi i fut njerëzit në xhenet, është taqwa Allahi wa husnul khuluq, është devotshmëria ndaj Allahut dhe morali i mirë. Ashtu siç është besimi i pastër, është edhe morali. Ashtu siç është devotshmëria rujtja nga mëkatet edhe bërja e obligimeve fetare, është edhe morali. Janë që të dyja, të cilat më stepërmi e fusin robin në xhenet. Vllai im dhe motra ime, mundova përsosh
mundohu të regulosh sjelljen tënde, mundohu të jesh i paqshëm dhe të jesh i mirë dhe të jesh njëri i dashamirës ndaj besimtarëve, edhe ndaj tjerëve që bësh mirë, gjithmonë falësh mirësi, se do të nderojë Allahu xhaleshanu si këtë jetë, ashtu edhe në jetën tjetër. Elus Allahu xhaleshanu na falë të gjithëve dhe na mëshiroj, Zoti ju nderoj dhe Zoti ju shpërblet. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ